Si ishin i faktori në Rusë në Balkan? E cekëm pak, teksa përmëndët pak malin e zim. Gjykoj nga indikacionet, që indikacionet e tila, sidomos të organeve të siguriston, që ata kanë përfshirje të madhe. Në Serbi po, është e dukshme, madje është gati e konfirmuar tashme që ata kanë një institucion shumë të madhe në nishë, që është ka deri atribute operacionale, ka ndikim tashmë direkt në Malin e Zi, sepse ju e dini kryetari kuvendit të Malit të Zi, vizitën e parë që bëri, ose vizitën e parë që priti ishte me ambasadorin rus në Malin e Zi. Dhe nga ana tjetër, ka qenë nga zyrtarët e vetëm të vendit të tij, të cilët e ka takuar Putin dhe madje edhe ka, në mos ka bëhe ka dekoruar ose diçka e tjilë. Në Serbi nga nga tjetër, ata ka ndikim të madh edhe ekonomik, por jo me peshën e bashkimit Europian që ju thash dhe me Kinën. Në vëndin tonë është gati e padukshme, por besoj që kjo është pjesë organeve të sigurisë që kanë gjetur indikacione, kanë përshtypje edhe në vëndin tonë. Nuk është e kota jo që kanë ndodhë me kryetarin e Partisë Demokratike, pa çka se ajo hidhet poshtë tashmë. Dhe kështu, për skemat e, të themi skemat e kalimit të parave. Dhe nga ana tjetër rusët keni parasysh që janë deri në Greqi, kanë një lloj ndikimi edhe në Greqi, pa çka se qeveria sot me greke dhe politika greke gjithmonë i mban larg. Por nga ana tjetër jo shumë larg nesh në Ungari, por shikohet gjithmonë një politikë e cila po e kthen gjithë Europën tashmë kundër mbështetjes së Ukrainës. Dhe të gjitha këto tregojnë që ndikimi rus është ndikim jo i vogël. Neve na takon që të mbajmë konjunkturat tona e para për interesin e vendit, po mbi gjitha që Kosova të mbijetoj dhe të vazhdoj rrugën e shtetformimit, sepse është një shtet fare i ri, dhe ti kur shikon ato përplasjet e Ramës me Kurtit, të vjen keq që politikanët tanë kryesor më shumë mendojnë për karigët dhe protagonizmin se sa për interesat afatgjata të vendeve tyre.